kryetari i komunës Lutfi Haziri në kuadër të ardhjes së bashkëdhëtarëve priti sot në takim miqësie familjen Maliçi nga Gjilani, të cilët jetojnë në Norvegji. Haziri tha se me fillimin e ardhjes së bashkëdhëtarëve në vendlindje, sot e mirëpres familjen e të ndjerit arsimtarit Sinan Maliçi, i cili ka peshë të veçantë për kontributin e tij në arsimimin e gjeneratave të shumta. Si sukses tjetër i kësaj familje është Elda Maliçi, e cila është profilizuar në sportin e gjimnastikës ritmike, për çka kryetari Haziri tha se përveç familjen, Elda ka bërë krenar edhe Gjilanin dhe Kosovën. Familje e nderuame, të pas parasysh edhe peshën dhe rëndësinë dhe kontributin e arsimtarit ndier Sinan Maliçi, është familje që vjen nga Itrum. Por e që është sot e veçantë është Elda, është gjimnastiste, sportiste, atlete, gjimnastikë ritmike dhe ka rezultate e zakonisht mira edhe në gjimnastikë ritmike në Norvegji, që është një konkurrencë jashtë e madhe, është një sport shumë i zhvilluar atje. Dhe natyrisht duke qenë Gjilanosja më e madhe në Norvegji për momentin edhe më e ri me moshë, neve na bën krenosh. Kemi me dëgju emrin e saj besoj shumë edhe në profesion, jetën e saj profesionale, edhe në sportin profesional. Unë besoj shumë që Federata Atletikës Kosovës edhe arsimtarë që mbilen me atletikë Gjilan të ardhme kanë me pas, shka me bisedu, me punu edhe me prit prej sajnë të ardhme. Kurse krye familjari Arsim Maliçi falenderoj kryetarin Haziri për mikpritjen që po i bën bashkëdhëtarëve. Kjo e bën edhe më të dashur ardhjen e tyre në Kosovë. Unë mas pari falenderoj kryetarin në ndërum që në ka bë pritje dhe ka nda kohën për neve. Na si bashkëdhëtar falenderojmë gjithë qytetin edhe për organizimet që i bëni gjatë gjithë kohës për në kohën kur vim ne. Ky aktivitet na bën që na dvim ma shpesh edhe ma të knaqën në vendin tonë. Nga ana tjetër, vajza e Arsimit Elda gjithashtu falenderoj kryetarin Haziri për mikpritjen. Kur nis gjimnastikë ritmike prej 6 vjeçore, edhe e kam shumë qef këtë sport edhe për herë jam kone motivume për me vazhdu edhe prindë me shumë kanë motivu edhe më kanë angazhu e ju ka të bëjë shumë për qatë punë. Plus shkoj në shkollë, kam kry vitin e parë në shkollë në mesme, tash e nisi vitin e dytë me një drejtim të mjekësisë. Ushtroj shumë 5 herë në ditë, jam trajnere për qikat vogla prej 18 vjeçare. Për ndryshe, Elda Maliçi është në mesin e top 10 atleteve më të mira në Norvegji, duke rëmbyer disa herë medaljen e artë, të argjend dhe të bronzë në garat nacionale.